nga zemra rreth parë për ftesën. Jam shumë i lumtur që ndodhem sot në një qendër të tillë, të rrallë. Qoftë për nga Zanafilla, për nga misioni që ma përshkruhet, por dhe për nga impakti që ka dhe shpresoj do vazhdoj të ketë sa i përket rolit rinisë në politikë. Kam vetëm 2 fjalë sepse pastaj dua kemi një bashkëbisedim. E para me që unë në fakt doja të flisja më shumë për rinin dhe për rolin e rinisë në shoqëri dhe për programin tonë për rinin, po me që ma nisem me këtë të fundit, një nga përpjekjet më tinzare të 8 viteve të fundit ka qenë për ta bërë politikën një fjalë të keqe, madje të ndytë. Në fakt politika është një instrument për të ndryshuar. Vetë fjala politikëve nga polis, nga shumica, nga bashkësia, ku ka më shumë se një njeri ka politikë. Dhe njeriu që është vetëm, është pastaj, domethënë, ka një sjellje e cila me vërtet mund mos ketë nevojë për politikën, por është e ngjashme me të krijesave të tjera. Ose e mban veten për hy, ose nëse jeton i vetmuar, nuk ka shumë ndryshim nga krijesat e tjera. Prandaj politika është e lidhur me bashkësinë. Ku ka bashkësi, ku ka më shumë se një individ, aty ku ka 2 njerëz hyn politika. Ajo që është e rëndësishme është që forcat që zhvillojnë politikën, pra forcat politike, pra partitë, të jenë lartësinë e pritshmërive të qytetarëve. Sepse përndryshe, nëse themi politika është diçka e keqe, nuk duhet përfshihen në politikë, ata që e thonë këtë duan të mbajnë pushtetin për vete. Se nuk ka mënyrë tjetër për ta ndrruar pushtetin përveç se të merresh të angazhohesh në politikë. Dhe nuk ka garanci më të madhe që ndryshimi të jetë real se sa të angazhohet rinia në politikë. Mos harroni, ky ishte tmerri i regjimit para 30 vjetësh. Ju jeni shumë të rinj, se mbani mend. Ndoshta disa prej jush nuk ishin lindur atëherë. Po ishte futja e rinisë në proceset ndryshuese që solli të mundur pluralizmin dhe pastaj hapi rrugën e demokracisë. Edhe sot vendi, shoqëria, vetë prindrit tuaj po ju thrasin ju në skenë, po e thrasin rinin në skenë. Ndërsa unë kam përkufizuar misionin tim si t'i hap rrugë rinisë. Se unë e di që kur rinia shqiptare të marrë në dorë fatet e vendit, ekonominë, sipërmarrjen, shërbimin publik, madje edhe politikën, ne de facto do jemi në Europë dhe kam shumë besim do jemi edhe de jure në atë moment. Pse? Sepse nëse ka diçka që është identike në Shqipëri dhe në Europë është rinia. Identike, madje do të thoja superiore, dhe këtë e them pa nota nacionalizmi folklorik. Pse e them superiore? Se nuk jam i sigurt që rinia e vendeve të zhvilluara europiane do kishte duruar këtë që keni duruar ju këto vite, dhe prapë do kishte qëndruar e do kishte vazhduar me ngul teste përpara. Në këtë kuptim keni treguar edhe rezistencë, edhe shpirt rezistence, po edhe një forcë, një kockë të fortë, e cila është garanci për të mbajtur peshën e madhe që kërkon shoqëria dhe vendi në të ardhmen. Dhe e dyta provë është që edhe ata që kanë ikur për fat keq kanë shkëlqyer në shoqëritë huaja. Imagjinoni tani sikur t'i krijojmë kushtet këtu në shoqërinë tonë. Imagjinoni sikur qeveria të punoj për ju dhe jo për vete. Me ju dhe pro jush dhe jo kundër jush. Dhe ky është angazhimi i programit tonë për rinin, që kam shpalosur para disa javësh, një program i cili është hartuar në bashkëpunim me rinin. Edhe me ekspert të fushës, po në veçanti në dialog dhe në bashkëpunim me rinin. Duhet ndalem shkurtimisht me që jemi në këtë qendër në një pjesë programit, sepse përndryshe do të duhet flas shumë gjatë. Ne na mungojnë qendrat që do të na mungon politika dhe qendrat që do të mundsojnë futjen e rinisë shqiptare në tregun bashkëkohor.